Edhe ka një problem të madh. Unë nga që kam kohë single, kam punuar me veten. Edhe një jo në atë kuptim. kam punuar me personalitetin tim. Edhe ndodh ndonjëherë që kur punon shumë e njeh më shumë se ç'duhet veten. Po kur e njeh më shumë se ç'duhet veten, atë të bëjnë njerëzit komplimenta dhe ti nuk i beson se thua, "Ah, se ja fut kot, se unë e njoh veten", e kupton? Dhe nga që nuk eci kjo me pagesë, se ishte shumë e shtrenjtë, që u futa te masazhet. Aty aty jam. Ë, jo, ishte njëra që ishte 80.000 lekë, thash. 80.000 lekë, po ishte në Paskuqan, thash 30.000 lekë në atë pjesë të së. Dëshpërimi të çon deri në Paskuqan. Edhe kjo, edhe kjo kishte 80000 lekë dhe vajta atje po unë prisja masazh. Kjo u kthye në seks. Thash ç'ne. Edhe si e kanë këto që i po si për edhe dhe po thua, o zemra sa të madhe e ke, thash ka mundësi se njoh veten.